Rreth 4500 nxënës janë rikthyer këtë të hënë bankave të shkollës për të zhvilluar orë plotësuese, pasi nuk kanë pasur mundësi për t'i marrë ato gjatë periudhës së mësimit online. Këta nxënës i përkasin ciklit fillor nga klasa e parë deri në të pestë dhe do të zhvillojnë rreth 40 orë mësimore në gjuhë dhe në matematikë. Fëmijët shoqërohen në klasë nga mësuesi kujdestar për të rinisur orët plotësuese, që këta nxënës nuk kanë mundur t'i marrin gjatë periudhës mars-maj 2020. Orët plotësuese do të zhvillohen nga data 31 gusht deri më 11 shtator, dhe kryesisht pjesë e këtij programi janë nxënës që u përkasin shtresave vulnerabël, rom, egjiptian apo të zonave të thella gjeografike. Drejtoresha e shkollës Dora Distria, Etleva Hysena, tregon se mësimi ka nisur me një bisedë të lirë me fëmijët, që ata do mund të çlirohen nga ankthi i shkëputjes nga shkolla. Besoj që ato tashmë e kanë kuptuar këtë situatë. Ishte pak çuditshëm në fillim, sidomos mbajtja e maskës, por hyrja atë në tematikën e mësimit i bëi që ta haronin këtë pjesë. Ishte edhe pak çuditshëm që ishin aq pak veta, domethënë në klasë, mësuar me numrin. Asaj, por besoj që ajo superua dhe nga kënaqësia e takimit me mësuesin që kishin një kohë të gjatë pa takuar. Nxënësit do të rikthehen në bankat e shkollës duke respektuar të gjitha masat anti-Covid, do të mate temperatura, do të higjenizojnë duart dhe në një klasë nuk do të ketë më tepër se 10 nxënës. Për këtë proces mësimor do të jenë të angazhuar 2600 mësues, ndërkohë në të gjithë Shqipërinë do të jenë 600 klasa në dispozicion për këto kategori nxënësish. Sot ka filluar mësimi edhe në 9 shkolla të fshatrave të thella malore të Kuksit, ku janë rreth 35 nxënës që do të ndjekin mësimin 2 javë. Nga 20 shkolla në Has, janë hapur sot 18 prej tyre, ku kanë zhvilluar mësim 234 nxënës nga klasa e parë deri në klasën e 5 dhe janë angazhuar 29 mësues, ndërsa në Tropoj janë hapur 5 shkolla me 500 nxënës. Procesi i përsëritjes do të vijojë edhe në dy javshin e fillimit të shkollës me të gjitha klasat e sistemit arsimor para universitar që do të nisë më 14 shtator. Për këtë qëllim janë përgatitur programe specifike dhe aktualisht janë duke u kryer trajnime me mësuesit.